Salsano, ne jo gjithmonë me fqinjët kemi ndonjë marrëdhënie të mirë, bile ndonjëherë nuk flasim fare. Por, në momentin që dikush mungon, ne për njëre vëmre, edhe fillojmë flasë me njërë tjetërin. Ore, ku është ai filani? Mos ka i për që kundi, ha? Po, tani për atë që po pisni... Mos ka një halë, ha? Atë që po pisni ju, unë i qova një zile. Nuk ma hapim, qo i mesash. Po më qove dhe jërë zile, tha. Herën e dytë, ma e mënë që ka për 10 herën e tretë, tha. Për herën e katër, ke për të vdekë. Qa flevo? Po, më, qumë sa? Ne do japim dhe lajmë të mirë ati. Po, pra, do japim lajmë të mirë ati, apo jo? Po, po, pa tjetër, nësë të prisim. Do shkëm të thrasim të treja bashkë. Po, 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 të treja. Tre, katër. O, Ramadan Kafsha! Doli. U jemë, po, si jemë, Ramadan, si jemë, Ramadan. Qa do, ma, për qa më vje këtu? Si më qo, po thua njërë si jemë, për qa më vjetu... Tëm të si, on s'pe i them vetës ti me si, on tëm të si je. Ma të regoti, për qa vjetu... Po mima, po them unë si je atere. Shduhet më të si jom unë, si që kom qenë jom. Vetëm koj në ndryshim të madhë. Ndryshim të madhë? Po. Je bërë një vit me i madhë, po. Jo, jo, më rritë 90 centin. Ku je rritë 10 centin? Vene, vene, sale. Po më të bëjë kësuta, si pëse bëjë kësuta? Si të bëjë më, që e me po më vike këtu? Këtu e në vlajë se lvijës, kur do më ardhë, më shpi që atë i rëndës, që a berë 5 dit para, në drojë fusë më shpi, më vike të këto më, ke shpia teme. Sa kolaj më ardhë tu, më rëvesh? Po pëse më me green card, do hynë ke shpia jote ne? Që me green card i para, pa me më shpi të rëndës, e di që të me thonë, që o green card i me? O, që duke të Tiranës tje! Unë Tiranë, ta një shpinë e kam Tiranë, makinën e kam Tiranë, punën e kam Tiranë, jetojnë Tiranë, Tiranës! O shu ka lafi që thujer, Tiranë, thua Tiranë! Ashtu thua. Tiranës! Ka drejt! Se këshu për në thujnë gjithë, ku ke lemë Tiranë, që jetë Tiranës? O s'ka mo, a kena bos gjithjer, Tiranës është e që ka këtë, ke këshu! I! Qa që e mo? Qa që e mo? Kjo karta Tiranësve dhe rëthëm Tiranë e me këtë kena për ty nështi. Trek! Bo pate këtë mirë, po se pate s'këm që të bëjë. Kanë dalë me toda të reja. Po pse mo... Tiranës ti, kaptin s'qetëll. Shumë ja caruar qënke. Si e mo Ramadan? Mirë, në të si ke qinte, ka shpia goca, vori, mirë, vjerë i vjera që të manjë shmi me bukë. Selvia, si e ke Selvia? Mirë, kam Selvia, mirë, shëshë. Gjatë i Ramadan, shkemi, si e? Pas ke eri ardhë prapë në Portokalia? Po, erdha, erdha. Po, shëshërme, shëshërë, suksese, po si kështu. Po ja, kështu, ashtu. Si, si, si kështu. Ja, ashtu, ashtu. Qo kjo përgjigjeme? Ne me pësime një dhe si erdhë në Portokalia tjene, da. Po ti e di mo vetë ma ke thënë, se unë jam dhe nga Gjirokastra, më kapën me të lirë dhe më sotë. U, të konë morë me të lirë, të arrova, më përdo këllikë fillu me të lirë. Ba ti gjema? Pa, unë e bëjë për pasion, më rëmë të. O, e bëjë për pasion, e. Kurse unë e kam talent, Ramadan. E dim që ti e talent, talent i mëllëti. O, nuk dalë, kom tre mujë, kam fshatë gjitë, kom ranë, gjumë letargjikë, mu e dhe. Si pëse më, se në tha kërë ministrë pra skina më skina me pagu dritat, a tha kërë ministrë që dojtë karentin, nuk ullë, 70.000 lekë këtë mujë. O, pëse me 70.000 lekë janë shumë për pagu në dimër dritat i më qatë thuamë? Si shumë, po kur thomë këtu në që në televizion socialist jo më. Kus dhe ba? 70.000 lek me i qiri e, pa në tre gogët i mu. Si në qiri, mu? E, me të shofim këtë vitë kur të njëzë Silvija Lavatriqen, sotë në gëtimi, qërën e do, dushin e në këto. Mojë vësh, mojë thëri. 70.000 lek pa indezur këto farë? E, me pa indez do me i qiri, po të themë, për e karikojmë të lajnë me të shtyme. Mirë, mirë, ne kemi arru t'japim një lajmë të gëzuar për ty. Nuk du pas fol fare, më mos bëj gjë, mos bëj gjë. Për të mos e mekëm të para, nuk do të më asnjë gjë nuk du fare për ty. Por tani është për ty, more. Se do më pa thonë, e kem Tereziti Lale. E kem Tereziti Portokallia filloi. Aha. Tekstet jo shkruaj Filip Çakulli, e keni Tereziu. Çfarë thua më? Po ju veç më vesh më çveshin ju, me të vërtetë. Nuk është problem. Ah, shumë. Ora Ramadan. Ja, ta se theme këto. Qënë të? Se fikë fare e bëjmë ne tekstet. Të djelën e bëjmë ne. Patit e top tjenën e bëjmë ne. Rudina Gjungën. Rudina Gjungën e bëjmë ne. Ja, pa të djelën e të Luanën me të Marinën, ju pëllene ma ju. Tani, ore, ta se theme anë gjitha këto. Ma pra. Tani kemi ardhë për ty për dhe një lajmë të mirë. Nuk du më mësë fërë fa. O, me më futë mikë gjysë me të rozë nuk e du. Nga një latri. O, me këtë ka një latri. Me vetën teme më ka një latri. Nuk du fare. Po pëse më Ramadan? Aj se po e bëj për ju, kush do një të ma thot lajmin më? Sala, Eneda për Gjemi? Kush? Sala? Pa më kush më ha? A i njërë që shionë të kush? Kush? Qa të qatonë se më kërkonë? Këtë që më dhe i shparë? Kam dhe një gjë, hëm? Êshtë e imja?
Gjemi Tiranë se Gjemi ka për të madhonë. Falemi shumë që më mbajte. Ja Gjemi e do. Pa ti, ta një Tiranë se ti. Unë se kuptoj ta një, pse që ke Tiranë se ti, se pas e një kartë ta pas ka dhënë dikush tjetër. Po pra. Po ti e, po te kartë një kartë. Gjegazi po është një kusha. Shife. Apo te rëshetë. Qa mos jeti. Një falemi. Qa bone. Gjo tani. Se ne të kemi gjetë një ndërtus i regullt. Është gati që ta ndërtoj palatin që nesër. Është pinte e me të mërë palatin. Pjere, ku është? O që kome të marë pas këpa, hikni me jo të dy për që më rrini. Po të me të dy. Ue! Ue, amon mi! Po këtë do thosim dhe ne, po këtë kemi ardhë. Po këtë një të një kemi ardhë. Një të një. Këtë do thosim dhe, pas dini me thonë ka ishë bukur ju sa kamera, që bëtë. Ta bukur kjo. Sa ka pare gjemë? Pa ka pare gjemë? Për tu serios, mos i s'ka lek. Po sa keti ato dhomën aty, ajo ka plot me lek vetëm për kafe. Kjo ëndër që kam pa 20 vjetër jashtë për Zotin. Këtë ëndër kam pa. Do bësh me pallat, do bësh me pallat. Pallat, maroj jeta. Hopa, hopa. Një në fund. Hajde tani. Çerma. Hajde të bëj drejt. Çfarë do bëj? Çfarë do bësh me gjithë këto para? Po ju boju ka i dhurat i jep për kafe. Le të treve? Pa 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 pa. Çfarë doni ju? Kërkoni çfarë doni ju? Ana më bos më thonë që në Ramadan, po se kom ble atë ekip në Tiranë. Ekip në Tiranë, kom për ta ble. Po bësë ekip në Tiranë? Na shti do vini të hapi drejt? Vim valaj. Hajde, hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. E ndërkohë që do ham drejt. Me dhëmë ne da drejt duhet shkruajt aty në kalendar fest pushim për gjithë. Shkruaj ku dush, vetëm mos më thuaj më që je gjirokastrite. Jo, nuk ta thome kët. Po që je. Ja kos drekës. Po që ka ka. Po, do shohim dhe një kronik të papar në fakt që din ta bëjnë vetëm ata. Të vë truth. Hajde ham drejt.